Tani e një dekadë shajista të Prizrenasa dhe ata të Kukësit organizojnë turnirin tradicional falemderit Kukës se çdo të shtunë të fundit të muajit të prill. Organizohet e ky turnir në Sha. Sot ata janë takuar për të 10-ën herë në qytetin e Prizrenit, ku edhe bashkarisht me fillim kanë ndëruar dëshmorët tek monumenti i Lirisë. Ndërkaq nga Kukësi, kryetari i klubit të Shaut, Zylfi Tola, ka folur për organizimin e deritashëm. Të raste për shëndes të gjithë, jo vetëm shahistët pjesëmarrës, por të gjithë qytetarët e Prizrenit, një qytet me shumë histori, një qytet me krenari të madhe, jo vetëm në Kosovë, por në tërë qytetin. Vendosëm kurorën e luleve sot këtu të dëshmorët, është një ngjarje, është një diçka, një event për ne i paharruar. Prej kur ka fillu kjo turnir dhe cilë është mesazhi i turnirit? Ka afër 10 vjetë që ka filluar, edhe është një vazhdushum. Vitin e kaluar e bëm në Has, në qytetin e Krumës, në ndritimin e Demlalit kryetarit, si vetë do të bëjmë kismet në qytetin e Bajram Curit në Tërpoj, në qytetin e Heroj të Poplit Bajram Curin nga Gjakova. Kurse Shukri Gutaj tha se deri me tani kemi organizuar me motën falemderit Kukës këtë organizim në Sha, e organizojmë tani e një dekadë, përderisa i tha se këto takime i bëjmë në shenjë falënderimi për të nderuar edhe eksodin e vitit 1999. Karakteri i këtij takimi është në shenjë falënderimi Kukës eksodit 99, kështu që ka 10 vite pa ndërprerje që si vjetor viti 10 jubilar, cilin e mam takimet anasjelltas. Kukësit vinë këtu, ndërkohë shkojmë edhe në atje. Këtë organizim falënderojmë instancat komunale që na ndihmojnë për me organizu, për me financu, për ndryshë organizator jem unë edhe Berat Baftiu bashkarisht, edhe të tjerët cilë në ndihmojnë në këtë organizim. Organizimet janë edhe një dëshmisë organizimet dhe falenderimet e dyanshme vazhdojnë për egzodin e vitit 1999, atër kur Kukësi ka dhënë provimin për gjithmonë.